Nesër mbroma është nata e këngëve epike në spektaklin Këngë Moj. Unë ju ftoj të ndiqni insertin për të parë atmosferën e prapaskenave. Ndjekim insertin, bashkë do shihemi sërish nesër. Mirupafshim. Ndritat e magjishme të skenës së Këngë Moj më bëjnë të ndiem kaq e privilegjuar që çdo të hënë unë vi këtu dhe marr provat gjenerale të spektaklit. Në ditën e martë, pikërisht ditën e nesërme, këngëtarët do të këndojnë patriotizmin, do të këndojnë vlerave virtyteve të shqiptarëve, trimërisë së shqiptarëve ndërvite. Unë ju ftoj të ndiqni intervistat që kam përgatitur për ju. Albina Kelmendi është pjesë e Këngë Moj në këtë natë dhe për ne është vërtet kënaqësi, Albina, të të kemi. Sot patjetër që është shumë kënaqësi e madhe të performoj në Këngë Moj. Është nata e këngëve krishnike, është pika ime e dobët, këngë patriotike, këngët tona. Kështu që mezi po pres t'fillojmë. Na kanë mungu edhe mbrëmjet e sidomos skenat e tilla si Këngë Moj, kështu që me padurim po presim me i ndo emocionet tona së bashku me dëgjuesit. Ti e ke ndjekur Këngë Moj nga shtëpia ka përshtypjen? Patjetër që po. Duket shumë e mahnitshme, kështu që është një skenë që t'jep emocion jashtëzakonisht mirë, gjërat e mira normalisht që do vlerësohen gjithmonë. Si të ka shkuar prova gjenerale me orkestrën e Këngë Moj? Mirë shumë. Na merr malli shumë të këndojmë me orkestrat mëdha, kështu që nuk kam asnjë pikë dyshimi që do shkoj diçka keq. Agron Laka i pjesë e Këngë Moj. Çfarë kënaqësie, çfarë emocioni apo jo? Në këtë natë që i flitet patriotizmit dhe vlerave trimërisë së shqiptarëve. Patjetër të flasësh për trimërinë ose më saktë të këndosh për trimërinë e shqiptarëve, edhe është trimëria në shekuj. Shqiptarët për trimëri dhe për besë shquhemi, është me të vërtetë një emocion i veçantë, si shikoni sytë e mi janë gati me lot. Do këndoj një këngë, një nga perlat e muzikës popullore çame. Të them të drejtën, në gjithë vlerësimin tim, muzika jonë, ajo që quhet ndryshe tradicionale, mua më pëlqen jashtëzakonisht, duke filluar prej veriut Mitrovicës deri ku ka kufi, se duhet kuptuar që Çamëria është një krahinë që ne ja dëgjojmë këngët, melodit, gjitha, por që nuk e kemi tonën. Pra është një pjesë e muar e ona dhe ditëm që dhe grekët janë aty krenohen në muzikën çame. Dhe unë sot do mundohem të sjell sipas mënyrës time, unë nuk mund të vi dot në stilin dhe nivelin e Rifat Sulemanit që këndon këngën e Çelëmezanit. Po, do këndoj Çelëmezani si Agron Laka, e kam imituar para 20 e kusur vjetësh, dhe tani do mundojmë ta sjell si një emocion këngë. Shpresoj, sido që tjetë, të ketë një shije ndryshe, dhe nuk vi me notat e një këngëtari që pretendon për të bërë diçka, po si një artist me një emocion tjetër, të ofroj diçka ndryshe si Agron. Juve këtu jeni në shtëpinë tuaj patjetër, kështu që unë doja të pyes se si ju kanë shkuar provat gjenerale me orkestrën edhe në skenën e Këngë Moj. Po, realisht këta u befasuan, faktikisht se nuk më njihnin, thanë s'ka mundësi ti jesh kaq talent. U befasuan, gjëra kështu, biles unë u mësova edhe instrumentat si duhet e luani. Tashti vajtëm na duket sikur me Këngë Moj jemi fqinj, se Alpazari këtu Këngë Moj dhe duket sikur thjesht ndron shtëpinë. Kështu që këta që vinë për e të para, po këshu mund t'i kenë të lloj emocione, shkurse unë zërë sikur kam lëvizur nga një skenë të tjetra, emocioni është thjesht, do thosha që kësaj radhe emocioni është më tepër njerëzor se sa artistik. Shumë vërtet, në fakt unë Agron doja të pyesja, të shohim kaq shumë të angazhuar. Mos do më thosh na çave kokën, se shumë po. Au lodhe. Nuk do të themi kur u lodha, unë vrapoj. Të vërtetën, po t'ishe se do shtroj pyetja u lodha, ndoshta nuk do isha këtu. Ditën që do të them u lodha, do ta lë profesionin. Grupi Ali Pasha është këtu me mua, rikthehen në skenën e Këngë Moj dhe në fakt juve do të këndoni në natën e patriotizmit dhe vlerave të shqiptarëve. Flasim për trimërinë apo jo? Ne i kemi këto vlera, as u diskutohet. Po patjetër, po s'kënduam ne nga Tepelena për trimërinë, kush do këndoj tjetër? Ne do këndojmë Ali Pashën. Është tematike, duhet të flasim, të këndojmë për trimat, për ata që kanë dhënë jetën gjën më të shtrenjtë për këtë vend. Kështu që ne jemi përpjekur që në gjithë aktivitetin ton këtë kemi pasur si qëllim kryesor, ruajtjen e vlerave dhe transmetimin te spektatorët, po sot është një natë një çik më specifike, më e veçantë. Si u kanë shkuar provat? Jeni hapur apo është me orkestrën provat të zgjatura? Cana rruga, cana puna këtu. E vërtet, po mama është një kënaqësi shumë e madhe, sepse produkti në fund del shumë i mirë, apo jo? Është e vërtet, është shumë e vërtet. Në Këngë Moj në ditën e martë, neve do t'i këndojmë patriotizmin dhe vlerave të mëdha të shqiptarëve, trimërisë së shqiptarëve, apo jo? Çfarë do të thotë për ju kjo natë? Po, për mua do të thotë kjo shumë. Shkodrani ka lindë në djepin e trimërisë. Pra që nga fëmijëria jam rrit me këngët patriotike, kam lozë në dy telat çiftelis që i vogël dhe normalisht që sonte ndjehem me vërtet shumë mirë, pasi që jemi edhe këtu në Shqipëri, në Vizion Plus, në Këngë Moj. Ju falenderoj shumë për ftesën që na bëni çdo herë. Për ne është kënaqësi dhe doja të pyesa çfarë këngë do të këndoni në këtë natë. Sonte do ta këndoj këngën Fjalët e Qiririt. Edhe tjetërën do të alo surpriz. Shumë të emocionuar jemi dhe me zi presim të gjojmë. Faleminderit. Mentor, të falenderoj që u bërë pjesë sërish të Vizionit Pasdites në Këngë Moj. Momentet e këndshme. Cilat janë këngët e tua specifike në këtë natë? Këngët e mia këtë natë janë dy këngë cilat i du shumë. Së në mos njënër kanë shumë për qefi dhe me shumë qef ka marrë me këndu, është kënga e Skënderbeut, është kënga e kompozuar nga Çelëmezani, dhe është kënga apo soundtracku i filmit të Skënderbeut, e kemi trajtu në mënyrë të jashtëzakonshme me orkestrën, mendoj se po pres me realizu sonte, me këndu dhe me pa publika. Kurse kënga tjetër është një këngë po ashtu tjetër, patriotike dhe rapsodike, e ardhur nga Kosova dhe quhet Destambegu, është një këngë shumë e famshme në Kosovë, këndohet gjithkohë në përdarshme në Paraenxhe, dhe mendoj që sonte është një këngë natë kogja epike, një natë e këngëve kreshnike. Çfarë përfaqëson për ty kjo natë në fakt? Përfaqëson idealin tonë kombëtar, përfaqëson shpresën dhe krenarin tonë kombëtare që janë shqiptar dhe shumë mirë sepse kemi nga Veriu deri në Jug, nga Maqedonia deri në Shkodër, kemi të gjithë shqiptarët më këngëtar nga këto treva që mi bashku dhe për t'i këndu idealit tonë kombëtar. Lufta për idealin më ndoj që ende s'kam baru, përshkak se kemi edhe shumë shqiptarë që jetojnë jashtë mureve të Shqipërisë etnike dhe më në kufive që kemi pas dikur, shpresoj që së shpejti dhe ta t'jenë pjesë një shtetit am shqiptarë, ku dihet që unë për veti besoj shumë në bashkimin kombëtar, në bashkimin e shqiptarëve dhe që ëndra jonë e ka matshme shekullore të bëhet realitet. Sonte është një cingërim e vogël që ne dhe më thonë jemi një lloj ringtoni sad që t'i këndojmë kombëtarës tonë, Shqipërisë etnike dhe shpresoj që audienca do t'a pëlqej shumë këtë natë dhe besoj që do t'a pëlqej për shkak se kemi bërë një zgjedhje fantastike të këngëve. Unë në repertoarin tim kam disa këngë që u është kënduar në të vërtet femrave që kanë bërë histori. Edhe unë sonte do të performoj me dy nga këngët e mia që këndohen femrave si tash e pak më përpara që kanë bërë historinë gjithkohë shqiptar. Është një këngë e vajzave suliote që flitet për vajzat e sulit që u hodhën nga Shkëmbi për të mos rënë në dorën e turkut dhe është një heroin tjetër Miro Tërbaçi të cilës si kam kënduar gjithashtu, edhe ajo ka bërë një histori pasi mori hakën e vllajt në kohën e turqisë dhe me shumë kënaqësi do këndoj këto dy këngë me njëra është teksti popullit dhe muzika ime dhe Adrianilës dhe tjetra është me tekstin e këngës vajzave suliote të madhit Arben Duka. Një emocion i madh apo jo Maja? Përkoj që ti sot përfaqëson trimëreshat shqiptare apo jo? Po, unë s'po këndoj trimave, po këndoj trimëreshave. Si po shkojnë provat, mirë? Mirë, duke pat parasysh çik problemin tim që jam pak sëmur nga veshi, me një infeksion në vesh, por disi do t'a kalojmë. Faleminderit. Por deri më tani ka shkuar çdo gjë si dihet. Faleminderit zotit dhe gjithë bashkëpunëtorëve edhe televizionit, dhe ka shkuar në vesh të publikut në mënyrë shumë profesionale gjithçka që është bërë dhe ka qenë një argëtim në një kohë të vështirë, qoftë fizike për shkak tashmë të pandemisë, pastaj shumë probleme të tjera dhe ne kemi ardhur si një lule në mes të shumë vërtet problemeve. Ka shumë pozitive. Mund ta them këtë gjë apo jo? Po natyrisht edhe nëse nuk e themi ajo edhe dihet, s'është sepse ato lexohen. Okej, mund të ketë ndonjë koment ndoshta që po në çdo punë ka edhe ndonjë gjë që nuk pëlqet ose ka edhe ndonjë gjë që është një fjalë pema me kokra qëllohet. Sonte është nata e këngëve patriotike, për me thënë të drejtën këtu ndihem mirë sepse është fahu im dhe do të marr pjesë me dy këngët e mia, me Mora Fjalë që i këndohet komandantit legjendar Adem Jashari dhe Xhamadani Via Via. Më ka josh gjithë pjesëmarrje e shumë artistëve të cilët kanë defiluar. Një skenë shumë e mirë, prandaj është dëshira e secilit artist, siç ndihet tamam artist në këtë skenë. Unë i përshëndes, ju them ta përcjellni dhe ndoshta dëshira ime do të ishte që të ketë organizime të tilla edhe në Kosovë dhe gjithandej ku ka shqiptar, sepse këto spektakle bëjnë që brezi i ri të jetë më afër këngës së bukur dhe këngës me vlera artistike dhe këngës bukur shqipe. Prova generale si u shkuan me orkestrën e Këngë Moj, gjë mirë apo jo? Mirë shumë, ashtu siç kam prit. Janë instrumentistë shumë profesional që ti ndihesh mirë dhe bojnë edhe ti me undi mirë, prandaj gjithçka shkon mirë dhe lehtë. Berbana, sot i këndohet trimërisë shqiptare, apo jo, janë këngët patriotike në Këngë Moj, ti me çfarë do të përfaqësohesh në këtë natë? Sot do këndoj dy këngë shumë të bukura që i kam shumë për zemër, Hajredin Pasha dhe Çun Mula. Çfarë do thonë për ty këto këngë? Janë këngë që normalisht edhe sot e kësaj dite pëlqejnë njerëz zakonisht shumë, këngë të vërtet shumë të bukura dhe jam shumë e lumtur që sot kam mundësinë me orkestrën e mrekullueshme t'i sjell në versionin tim. E vërtet, jemi vërtet trima në shqiptarët apo jo? E kemi vërtetuar ndër vite. Kemi qenë trima dhe vazhdojmë të jemi përderisa vazhdojmë t'i pëlqejmë, t'i këndojmë. Dhe janë edhe këngë cilat janë të pavdekshme dhe pse jo t'i kalojmë nga brezi në brez. Unë mezi po pres t'i këndoj, realisht se i kam shumë për zemër dhe besoj që do priten shumë mirë. Po plot vlera jemi në shqiptarët, pikërisht kjo natë në Këngë Moj na e vërteton këtë gjë. Unë ju falenderoj që ndoqët intervistat që përgatitëm për ju në Vizionin e Pasdites dhe ju ftoj që të ndiqni Këngë Moj ditën e martë në orën 21 në ekranin e Vizion Plus.